Turi i drejtuesit socialist të qarkut të Tiranës Erjon Veliaj u ndal në njësin 4 në kryeqytet, ku zhvilloi një ecje për të takuar qytetarë dhe biznesmen të zonës. Vetmja vërejtje që kam pas gjithë rrugën me njerëzit është një xhep i vogël këtu, 10 metra këtu, 5 metra këtu. Do të thotë që është zgjidhur një pjesë shumë e madhe gjërave. Kur mendon që kur thoshin njerëzit e kam shpinë ke 5 maj ose jam ke 5 maj apo ke bregu lumit, është si më thon filifistun. Konsideroj fundi i botës. Veliaj foli edhe për premtimet e kandidatëve të tjerë gjatë fushatës elektorale. Ata e kanë Shkodrën. Kemi mishtu nga Veriu, nga Shkodra. Ta bëjnë falas atje, ta i tregojnë si janë falas autobuza, taksi. Ta provojnë ata një link ajnë se bëjnë do të falas. Sepse po të na provojnë që funksionon, e bëjmë dhe ne. Po përsa kohë që njerëzit nuk gënjen më, dhe përsa kohë që njerëzit kanë kuptuar që gjyll nuk ka. Vetëm me punë, vetëm me pasion, vetëm me bashkëpunim ne mund të bëjmë gjëra të mrekullueshme. Kryebashkiaku i Tiranës mori pjesë edhe në mbjelljen e 15 pemëve si vijim i fushatës së gjelbër.